E vetmja forcë politike që ka paraqitur një program dhështiralizueshëm është Partia Demokratike. Shpreshu zëvendës presidenti i Aleancës Sindikaliste të Arsimit në Shqipëri, Arjan Pera, i ftuar në emisionin Autoktonos. Un nuk jam në xhepin e qeverisë, nuk jam në mendjen e bashës, por ideja që një mësues sa pa fillon shkollën dhe punën të ndihmohet financiarisht me 700 euro pak, pra të shpërblehet me 700 euro pak, unë besoj se është e mundshme. Sepse nuk është më mirë ekonomia e vëllezërve tonë kosovar, të cilët mësuesat e kanë rreth 600 e sa euro rrogën fillestare. Nuk kanë ekonomi më të mirë se ne, por kanë përkushtimin që në GDP-in për arsimin, ato kanë futur, kanë investu, dhe premtimi bashës që investimet në arsim do jenë në masën 5% të buxhetit shtetit, e realizojnë jo vetëm këte, par realizojnë edhe atë shtesat e pagave të pedagogve, edhe mbështetjen për familjet në nevoj që nga studenta në masën kush kam në 640.000 lek vjetra të ardhuna të marrin një pak plot 300.000 lekshe, atë të tjerë të marrin 150, edhe mbështetja e studentave në praktik, edhe investimet në arsim, së të mos harrojmë, në të gjitha shkollat e qarkut Shkodrës, gjatë vitit 2005-2013, janë ngrit të shumë të sukseshëm laboratorët informatikës. Pera shton se këto vite ka pasur degradim sistemit arsimor në vend dhe se mësuesit i është në përkëmbur digniteti. Mungesa e përgatitjes së infrastrukturës për të mësuar online, mos menaxhimi si duhet i situatës, mungesa e investimeve si gjithë këto vite në arsim, normalisht, ne themi Shkodër atë shprehjen, po lutë rranash me shkollën. Dhe është viti dytë me keqare, them, me gjithë lodhin, stërmonimin, impenjimin, përkushtimin dhe heroizmin e mësuesave, por problematikat tek mësim nxënja dhe të nxënjë dhe të mësuarit lajnë për dëshëruar. Dhe zërat e dalur dy të ditë të fundit që mund të kemi një mbyllje përsëri të vitit shkollor, nuk e dim sa mund të jenë e vërtet, po pritet e vendimi i komitetit të ekspertëve në thojza të kësaj situate, do të ishte një goditje jashtëzakonshme për shkollën dhe për nxënësin. Pera ndalë edhe tek ndikimi i pandemisë në arsim, ku ai hodhi akuzën ndaj qeverisë, e cila sipas tij nuk ka ndërmarr asnjë veprim që ndikojë në përmirësimin e situatës.